Përpyetjen e parë mund të them jo, nuk mendoj. E nuk kam nën kuptuar në asnjë mënyrë që është dikush apo ka disa të tjerë pas çmendurisë bullgare. Jo, është vendim I Bullgarisë dhe më duhet të jem shumë I qartë për audiencën bullgare që unë nuk është se nuk e respektoj. Respektoj në të kundër çdo shqetësim që ata kanë, por jam tërësisht jo dakord dhe në fakt nuk jam absolutisht dakord me mënyrën se si ata po e bëjnë këtë gjë, duke marrë peng një vend anëtar të NATO-s, në fakt dy. Ky është argumenti im. Maqedonia e Veriut nuk po hyn në bashkimin evropian, nuk po bëhet anëtare nesër. Next week. Javës tjetër. Kështu që to solve this issue. Ka kaq shumë kohë për ta zgjitur këtë çështje. Dhe procesi se si ta njerëz në këtë ndërtesë e kanë formësuar është kaq shumë me kthesa, me labirinte, me kurthe. Në çdo cep mund të gjesh një kurth që të ndal. So Bulgaria can use it. Kështu që Bullgaria mund ta përdor këtë për dekada të tëra. Pse kjo? Pse? Çfarë është kjo? Në mes të një lufte, dhe e përsëris, në mes të një lufte. To continue and fight for something that të vazhdosh dhe të luftosh për diçka që e ka transformuar bëhen në një realitet qesharak. 26 vende, vendet më të fuqishme të botës, që rrinë të paralizuara dhe që nuk bëjnë dot asgjë, sepse ky është mekanizmi, një vend mund të bërë veton dhe kaq është. Kjo është ajo çfarë realisht unë nuk jam dakord dhe nuk e duroj, jo çfarë po diskutohen e çfarë shqetësimesh kanë. Dhe pastaj I kthehem Shqipërisë dhe Serbisë apo Serbisë dhe Shqipërisë, si të doni. Shqipëria fillon me A, ndaj ne vim gjithmonë të parët. Duke u kthyer kësaj, ne kemi një çështje, kemi një çështje të madhe. Po si mund ta zgjidhim këtë çështje të madhe? Kjo është pyetja. Trying to stop on the back all the time each other që, by using every opportunity to bash të sulmojmë njëri tjetrin çdo kohë në kuriz pas kurizit apo që sulmojmë njëri tjetrin në përballë njerëzve dhe opinionit botror apo të bëjmë ato që shumë vende të tjera dhe ka shumë shembuj të asaj çfarë vendet kanë bërë pas konflikteve të tmerrshme dhe praktikisht prosperity for generations. Pas kësaj kanë gëzuar prosperitet për breza të tërë, pra ja dolën me sukses të kuptonin që çështjet janë të zgjithshme. Pra kjo është mënyra se si e mendojmë.